Shikues të nderuar të radio televizionit TEUTA, në këtë pjesë të emisionit do të prezantojmë një libër i cili ditë më parë ka dalë nga shtypi edhe në fakt ditë më parë është bërë edhe përurimi i këtij libri. Shkolla në Krajë, nga viti 1929 deri në vitin 2019 e autorit Gjecbitraj. Me neve në studio është vetë autori. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jem në emisionin e mëngjesit, në televizionin TEUTA, sepse një kohë të gjatë edhe unë kam qenë bashkëpunëtor nga Kraja e këtij mediumi në gjuhën shqipe. Faleminderit shumë edhe juve që jeni me neve në studio në emisionin DITër dhe me të vërtet na bëhet qefi. Ju përgëzoj për librin, kështu në pamje një herë është i bukur. Ajo është çka është kryesorja dhe tërheqën vëmendjen e lexuesve, por edhe kur e shfletojmë është një libër shumë cilësor. Ditë më parë keni pas përurimin e librit në shkollën fillore Gjecbitraj Skënderbeu në Krajë. Jeni të kënaqur si ka vijuar? Po, e thatë mirë, është një libër cilësor nga përbamja teknike, duke falenderuar botuesin dhe redaktorin teknik Gazmen Citakun, i cili është për kujdes për estetiken, pamjen estetike të librit, ndërsa brendësinë e saj do ta vlerësoj lexuesi. Nuk mund të them që mund të jetë ku me ditë se çka, por sidoqoftë, libri kur del nga shtypi më nuk është i autorit, ai takon lexuesit. Andaj edhe unë kam bërë përpjekje që këtë libër, që është botimi i dytë, sepse botimin e parë kam pas diku në vitin 2013, ku ka qenë shkolla në Krajë 1929-2009, ku është promovuar në Ostras në shtëpinë e kulturës, i njëjti botues, i njëjti redaktor, nuk kam ndryshuar ndonjë gjë, por e kam përmirësuar aty ku ma ka marrë mendje që ka pas ndonjë lëshim dhe e kam plotësuar me 10 vitet e fundit të aktivitetit të shkollës në të cilën jam shkolluar, jam rritur dhe kam dalë edhe 2-3 ditë në pension. Ne ju përgëzojmë për këtë libër edhe ju urojmë një herë edhe pensionin pasi që e kemi këtë mundësit, ju urojmë në emrin tim personal, në emër të stafit, por e besoj edhe atyre të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, ta kaloni me shëndet të plot, kjo është kryesorja dhe të jeni, do të thotë, i suksesshëm edhe në vazhdim, e besoj edhe me libra tjera. Faleminderit, po nuk i lash shpejo përgjigj pyetjes si kaluam në promovimin e këtij libri. Promovimin, përurimin e librit ma mundsoi shkolla, ku kam kaluar 44 vjet punë, kolegët, drejtori i shkollës, ishin të pranishëm të gjitha arsimtarët që japin mësim në shkollë, të ftuar të tjerë, në një ambient të jetë kulturor, në një bibliotekë shembull, jo vetëm në shkollat shqipe në malin e zi, po edhe në rajon. Një bibliotekë, duhet të them, që i ka diku mbi 10.000 libra dhe i plotëson të gjitha nevojat e lektyres shkollore për nxënësit. Dhe atë me një volum të mjaft të pasur të lektyres për prej klasës së parë deri në klasën e 9. Pra, jam krenar që kam dalë në pension nga një institucion arsimor i tillë siç është shkolla fillore Gjecbitraj Skënderbeu në Ostras. Me këtë rast, në organizimin e këtij promovimit të kësaj monografie, unë përzemërsisht duhet i falenderoj kolegët, drejtorin e shkollës, kolektivin e shkollës, mësues, nxënës të shkollës në Krajë. Ata shpenzuan për këtë drejtim, sepse në këtë drejtim, sikurse edhe të gjithë disa donatorë të tjerë që ndihmuan në botimin e këtij libri, më duhet edhe t'i përmend, po kam ndoshta frikë po s'po harroj ndonjë kësaj si kam të shënuar këto, por nuk kanë qenë edhe njaq të shumë sa që janë drejtuar. Por sidoqoftë, një ndihmë e madhe e tyre ka qenë.
kështu edhe me mjetet, edhe individ më kanë ndihmuar, po edhe mjetet e mia personale i kam shpenzuar për ta botuar këtë libër. Shpresoj që do t'i kompenzoj me kalimin e kohës, nuk ka rëndësi, kryesori libri ka dalë, është në dorë e ka lexuesi, do ta vlerësojnë, do të shohin, sepse ka një material enciklopedik prej ma shumë se 90 viteve, që unë kam grumbulluar gjatë kohës, sa kam punuar dhe sa kam hulumtuar të drejtim. Sa ishte e vështirë të hulumtoni 90 vite për të sjellë diçka për lexuesit? Po të them të drejten, nuk kam pas pretendime të bëj një monografi asnjëherë. Por unë jam një lexues i pasionuar dhe bashkë me bashkëshorten tim, me Ajshën, na kena një bibliotekë personale mbi 2500 libra, ndoshta edhe më shumë, të sistemuar dhe të pa sistemuar, të them kështu. Dhe në çdo dhomë të shtëpisë time, unë gjej libra, revista të ndryshme. Unë jam mësues, po jam lexues kështu lexoj edhe sot. Mu një javë, një libër një javë unë lexoj gjithmonë. Megjithëse sot ka edhe mjetet tjera, rrjetet sociale ku mund njeriu të edhe të lexojë diçka, po mua ato s'më pëlqejnë, më shumë pëlqen libri. Dhe duke pas këtë parasysh, unë ju përvesha një pune se nuk pash që dikush kishte shkruar, ka monografi që kanë shkruar, po pjesë shumë të vogla, unë thash hajt ta zgjeroj këtë, megjithëse unë nuk i kam ata referenca që jem shkencëtar dhe kur nuk pretendoj që është një libër shkencor. Ky është një informator dhe një historik, ashtu siç kam ditë unë, e rrjedhave të arsimit në Krajë. Hulumtuar kam nëpër arkiva të ndryshme dhe kam hulumtuar edhe historikun e shkollës. Unë s'mund të la pa përmend ish drejtorin e Kahmoçe Mio Nikolaidis, që ka lënë një pasuri të madhe arkivore dhe për 3-4 vjet sa ka qenë drejtor në mas klirimit në vitet, nëse s'gaboj 50-ta, një arkiv jashtëzakonisht mirë të shkruar në dorëshkrim dhe ka bërë një punë të madhe, jo vetëm që ka shënuar dhe ka evidentuar rrjedhat e arsimit shkollës, por edhe disa ngjarje shumë të rëndësishme për Trevin ku ka vepruar shkolla, si bie fjala. Aty mund gjesh kur është hap rruga e parë automobilistike, kush e ka pas tranzistorin, radion e parë, bicikletën e parë, makinën e parë, kur ka ardhur autobusi i parë në Krajë. Është një kuriozitet i çuditshëm që këtu në libër lexuesit që s'ka ndoshta të bëjmë. E dini që rrotat e para të një autobusi në Krajë kanë pa u lëshuar rrugën e qarkullim Vir Pazar Ostros në 59. Autobusi i teatrit krajinor të atëhershëm me aktorët profesionistë të teatrit krajinor të atëhershëm të Prishtinës, ku shfaqen një shfaqje kur unë atëherë e mbaj mend si fëmijë, kam qenë diku moshën 10 vjeçare. Pra, janë do ngjarje, do raste që edhe pse monografi që ka të bëjë me arsimin, këto mund t'i has lexuesi i vëmendshëm dhe t'i kujtoj, sidomos ato që janë nga Krajë dhe me origjinë nga Kraja dhe jetojnë anë kënd rruzullit toksor. Këto janë disa histori shumë interesante, sepse tani ndoshta edhe ti pyesësh shumë banor të Krajës se kur ka qenë, kush e ka pas bicikletën e parë, apo edhe autobusi i parë, se besoj se do i din gjitha këto përgjigje, kështu që edhe për gjeneratat e reja do jetë diçka e mirë që ta kenë edhe ta shfletojnë edhe të njihen më tepër sa i përket Krajës. Më tregoni në cilat vështirësi keni hasur gjatë punës, sepse është një punë e palodhshme, është një punë e besoj që shumë orëshe, por atë se çfarë lexuesi nuk e din është? Po, zakonisht të përpilosh një monografi, duhet hartosh, duhet kesh edhe një ekip të andin që, ose një që është më i ngritur, si që janë redaktori, recenzent e tjerë. Unë për fat të mirë, kam pas 2 bashkëpunëtor të mirë, shok të mirë, po që janë shumë më të vjetës, por të ngritur mjaft. Doktor Bahri Briskun, shamiri arsimit, që ka punuar në
pjesë të jetës ka punuar edhe në Krajë dhe është me origjinë nga Brisku dhe dramaturgun e madh Fadil Kraja. Profesor universiteti, dramaturg i njohur, ato sot janë në moshë të thyer, por ata më kanë ndihmuar shumë dhe më kanë disi, unë edhe pse kam ngurruar, më kanë thonë vazhdo. Dhe më kanë shtyt që ta bunoj këtë, edhe të tjerët kuptohet. Vështirësitë kanë qenë në grumbullimin e materialit, është dash një kohë e gjatë për të holumtuar. Ta zamë, që unë ndoshta, gjeneratat e ardhshme ndoshta do të holumtojnë dhe do të ndrojnë edhe ditën e shkollës, që është 10 marsi 1929, për arsye se merret si datë zyrtare e vitit 1929, 10 marsi, kur në Maxhurë hapet shkolla e parë në Mbretërinë e atëhershme serbe, kroate dhe slovene, ku mësuesi e parë është Milka Savić. Ndërsa më vonë, vitin shkollor 30-31, është Antonija Rogin Marković, një kuriozitet i rrallë, hapet martesë shkolla e dytë, po që ajo nuk din është kroate, tash vonë ka vdek në Ulqin, kam pas rast një herë dhe me takuar. Ajo, nxënësit nuk e kanë ditë gjuhën, sepse ajo kam gjuhën sërbe atëherë, dhe ajo është detyruar të mësoj vetë gjuhën shqipe dhe të komunikoj me nxënësit në gjuhën shqipe. Do të thotë, edhe atëherë ishte shkolla në gjuhën shqipe? Jo, në gjuhën serbokrate. Jo, sërbishte, se s'ka qenë serbokrate në duket, nuk e di, atëherë deri në vitin 1900, deri me poshtimin e Italisë, shkolla ka qenë në gjuhën sërbe. Dhe, mirë po, kjo nuk është as pak, e thënë që është datë e vërtet që shkolla është hapë me 29. Shumë më përpara, në Skje, në vitin 1892, në shekullin 19, ka ekzistuar një shkollë në gjuhën shqipe. Këtë e thot për studiuesi Palok Berisha, me studimet e veta. Pastaj, në Arbnesh, me 1895, dhe në Strasdvogël me 1986, një vjetë më vonë. Është e logjikshme. Them është e logjikshme sepse kjo pjesë e Krajës i ka takuar atëherë perandorisë osmane. Sa më afër qendrës kulturës arsimit që është Shkodra, aq edhe më afër janë qenë edhe logjikisht po them. Po këto shënime ekzistojnë. Ekzistojnë dhe janë që kanë pas, ka qenë shkolla. Unë përmenda kohën atë periudhen 29 deri në 41, 39 faktikisht, kur italianët e pushtojnë këtë prezë dhe Kraja i takon e Shqipërisë etnike. Atëherë vinë, sikur se trevat gjithë deri sa kanë qenë kufit atëherë, mësuesit e parë, ku shkolla hapet në Shqip, 42-43, ku vinë mësuesit, hapet shkolla Skanderbeg, atëherë, Prenkjakova, punon në Maxhurë. Mandej Nuhi Kuçi, Gjecbitraj, Ilja Zhavori, e shumë të tjerë, deri me shlirimin, e themi atëherë Jugosllavisë, mas marimit i luftës ndërkombëtare, një kohë nuk ka shkollë, dhe në 46-ën kur fillon shkollat e para përsëritën ngritën tashti në gjuhën shqipe, por bëhet një ndarje. Ana sipme e Krajës, strukturat politike e shohin të arsyeshme. S'po tham, nuk e di pse, shkaqet dihet janë të natyre politike ndryshme. Ka qenë edhe në anën e poshtme që shkollat vazhdojnë përsëri sikurse ne ish Jugosllavinë e vjetër, Mbretërinë, serbe, kroate, slovene, mirë po në anën e poshtme për fat të mirë vazhdon në gjuhën shqipe. Nisin shkollat e para, në për paralele, në për lokalitete, në Dragoviq, në Arbnesh, në Babasht, në Stras, në Ftjan, në kështu me radhë. Dhe, ndërsa në anën e sipërme,
dhe më thonë, Gjyraç, Moriq, Gjare, vazhdon shkolla në gjuhën sërbe. Edhe pse, gjatë pushtimit e Italisë dhe Gjermanisë, atje shkollat ishin në gjuhën shqipe. Këto rrjedha, studiusit i shohin, i studiojnë dhe hullumtimet janë ndoshta edhe pa hullumtuar sa duhet, po kanë personalitete që kanë punuar dhe kanë dhënë kontributin e vet në atë kohë kur ministri ishte Ernest Koliqi, ministri arsimit në Shqipëri. Më vonë e bëjnë një provë, është shkruar edhe në monografi, që ta provojnë ta kthejnë në gjuhën serbo-kroate dhe Krajë, duke menduar që Shqipja, si thonin atëherë, strukturat e atëhershme politiko-shoqëore vlen pi ujë vetëm deri në vir pazar është fjala. Po një vjet e bëjnë, po nuk pat sukses sepse askush mund të me kry klasën. Nxënësit përsëriten. Kështu që deshte, u deshte këtë megjithatë, mësuesit e vjetër kam respekt, që mësuesit e mi dhe më të vjetër, kur unë si kam taku asaj gjeneratet, unë kam filluar në Shqip në vitin 60, kam bërë klasën e parë, ku mësues kam pas Katarina Kolën, që për fat të keq e kujtoj, për fat mirë unë e kujtoj me nostalgji, por nuk kam gjetë askon biografinë e saj, as të shoqit Gjonit, se ka kanë qenë, bile nuk e kam gjetë as në historikun e shkollës që është shënuar. Vazhdon në shkolla në Shqip dhe për të demantuar këte janë rezultatet e asaj shkolle që në gjuhën shqipe që zhvillohet në Krajë, ku sot me krenari e them, me mburje të madhe, një vend aq i vogël, me një territor, me një kodrinora malor, ku jeta as pak nuk ka qenë e vështirë, ka dhënë kuadra që sot rrezatojnë anë këndruzë dhe toksor. Nga shkolla ime, ku është gati dhe moshatari im, kemi akademik, doktorat shkencave, profesor universiteta, udhëheqin edhe korpuset e fakulteteve, s'po thëmë me mburje, po vllavimi është që 2 mandate, dekani fakulteti shkenca e matematikore natyrore, ku doktoron në moshën 33 vjeçare, gjithmonë Shqip, të më thonë mësimin e ka kryer Shqip. Kemi Aerolla Koliqi, një profesor i nderuar. Kemi doktor Ismail Dodën, që një folklorist që ka mbledh dhe ka bërë emrin e grumbullimin e folklorit e saj tri. Se me Krajë akademik, mjek e tjerë, s'po thëmë se ndoshta gabova që i përmendën disa dyke harrova. Janë disa persona të cilët që janë sot po japin kontributin jashtëzakonisht më. Unë jam një mësues që kam kaluar 44 gjenerata dhe unë mburrem kur duhet ta cek një studente e mjekësisë që kishte ka diplomuar këtë para një viti në temën e diplomës, më falenderon edhe mua si mësuesin e parë dhe kuptohet mentorin. Dhe më thonë, fletin e parë, s'ka pasonimat madhe për një mësues dhe për një arsimtar që ta bën një nxënës. Pra ka një mori njerëzish që kanë bërë emër në shkencë, art, kulturë e të tjerë. Të gjithë këta që kanë punuar aty dhe të tjerët, lexuesi mund të gjejë nga një biografi të shkurtë në këtë monografi. Më tregoni sa në zonës, a keni ndoshta këtë informacion, sa në zonës ishin? Flasim në vitin 1929 për shembull, mos flasim për vite më parë. Po tash unë në 29 atëherë nuk e di, janë liber, po si ku më mend tash. Se si ku më mend, po atëherë zakonisht femrat nuk kanë shkuar në shkollë. Nuk ka qenë atëherë. Edhe gjithçka duhet shikuar në kontekstin e kohës. Andaj po e di që unë kur kam filluar të punoj në vitin 1972,
Andaj kam ndërprej një 4 vjetë, pak studime, kështu më në ushtrije. Ka pas numrin nxënësve në Krajë, në anën e poshtë me flasë, kur është mësuar Shqip. Nuk flasë në shkollën të vjeçare atëherë në Gjyreç, që e ka brast për edinso. Po flasë vetëm shkollën fillore Gjecbitraj Skanderbeu, ka pas diku afër 600 nxënës. Për fat keq, sot diçka diku 80-82 nxënës janë krejt. 2 paralele janë fikur dhe një dhen që unë e kam përjetuar, kur kam filluar në 72-shin, kam punu edhe në klasën e larta me honorar, po kam u heq klasën e parë, një klasë e parë, ka pas 32 nxënës, ndërsa jam pensionuar me 1 nxënës në klasën e parë. 30 herë ka ranë numrin nxënëse si fillestar. Pra kjo është një tragedi. Të gjitha këto, të dhëna, me tabela, me statistika, janë në këte monografi. Për se cilin vitin shkollor, janë të shënuara emnat e mësimdhënësve që kanë dhanë mësim në shkollën tonë, dhe nxënësve që kanë kryer semimaturën, pra gjysmaturën. E gjysmatura e parë është kryer në Krajë me 1956. Dhe me thonë, tash një 65 gjenerat i bje këtë vit që lanë pas tash semimaturant. Këtë vjetë duket kanë qenë 13, unë kam qenë, kur kam qenë diku 11, kur kam qenë unë në vitin, ku i bje 71-72, atë vjetën kam përfundu, 68, 72 kam filluar punën, 68-ën kemi kenë 11, e pas taj ka ardhë duke u shtuë numri, sepse rrjedhat kanë qenë të atyre. Aty mund të gjindet edhe cila femër e parë e ka thyë akullin dhe ka shkuar në 8 vjeçare, në klasën e 5. Është rast që ka qenë vajza një klerikut. Dhe më thonë, kur kleri nuk ka qenë kundër shkollës, qyse vajza e klerikut e ka thyë akullin e parë. Keni dhënë aty kur femnat e para që kanë marrë rrugën e arsimit e mesëm, kanë shkuar për shkollën normale për mësuese, që janë Nazire Cure, një spas ka vdek. Fatime Gjecbitraj, Marku, tash në Amerikë. Aisha Hajdari, ma vonë. Sultana Koliqi, e të tjera që sot i kanë janë në moshë, në pension. Po që ta kanë këthyër akullin e parë. Mber këta kemi në biografit e se cilit aty. Që t'ju them tjetër? Si zhvilluar mësimi ndër vite ndoshta? Çfarë ndryshimesh përveç normalisht që tek plan programi janë ndryshimet, por në Krajë si ka ndikuar? Në Krajë plan programet kuptohet janë zhvilluar në kohën, në bazë të programit që shtetëror, sepse shkolla shtetërore, por gjithmonë është zhvilluar në programin e gjuhën amtare. Kushtet e shkollimit, mjetet mësimore nuk kanë qenë si sa të kuptohet, atëherë maj mend që kemi pas vetëm një shkoms, një shpuz dhe një tabel, në rast të zesë. Ka një shkrim interesant, po mësuesit kanë qenë shumë pedant. Çdo gjë që ka ndodhur në paralele e kanë shënuar, dhe një xham në dritare, në qoftë se është thyer, e ka thyer era, kanë raportuar tek Këshilli Qendror për lidhja socialiste që kanë quajtur atëherë, dhe kanë thënë në qoftë se ai xham duhet sa më parë, për ndryshe do hyjë era, me dojë mësina që sot na duken ndoshta si banale, po kanë qenë shumë domethënëse, kanë qenë shumë përpikt. Dhe ato mësues e kanë zhvilluar mësimin, edhe pse pa një përgatitje profesionale të duhur për kohën, kanë zhvilluar një mësim jashtëzakonisht produktiv, sepse pjellë e tyre janë gjithë ta kuadra që kanë ardhur mas tyre. Jo vetëm aty, por çdo kohë. Prandaj unë kam një respekt madh ndaj atyre. E tashti me kalimin e kohës, edhe objektet shkollore dhe mjetet mësimore kanë filluar duke u përmirësuar, dhe sot në shkollë ku
kam punuar deri dje, nuk mungon asnjë gjë. Dhe me thonë, kanë gjithë, zhvillohet mësim kabinetik. Dhe me thonë, në për kabineti, jo në për klasa, si dikur, po në për kabineti. Personalisht, unë kam fillua prej mësimit tradicional, jam normalist, e ata që kanë kryer normale në din që ka qenë shkolla normale, sepse ka qenë një shkollë e pranojnë edhe të tjerët jonë, ka qenë bazë e arsimimit dhe edukimit të brezit e ri. Vetëm një element, nuk e mund të kryesh shkollën normale, në qoftë se nuk e ditë të biesh një instrumentit muzikor. Unë si normalist, kam patë 4 orë muzikë, 2 orë vokale dhe 2 orë instrumentale. Në kohën time, është dashur të kesh një instrument, unë kam pas mandolinën, nuk kam pas ndonjë vesh të madh për muzikë, por me ato notat i kam mësuar dhe muzikën e kemi zhvilluar. Edhe sot e kësaj ditë e kam zhvilluar me mandolinë. E kam përshtat këngëve që mësojnë fëmijët, me këta kuptohet si mjetë ndihmësme tashmë. Këto fonet e CD-të, DVD-të e tjera. Dhe jo për të mburë, po para 2 vjetëve, në orën e edukimit muzikë, në shkollën time merr dhe inspektori një e komësis shqiptare, malazeze, tha do të mi murno. Dhe vetëm një gjysore në i tha, unë tha nuk kam bërë kështu me organizuarin, i tha më kam kryer normalen. Ma dha dorën dhe iku, me vlerësoj shumë lartë punën time, me gjithë se unë nuk prita të një vlerësin ma se s'kisha pretendime se unë jam para pensionit. Pra, kanë qenë përgatitur në shkollat normale. Dhe me vonë, vjen mirë të tashti, për thamë që këto mësusat e ri që po dali, janë kuadrat të mrekullueshme. S'pako të thamë, flasë për ata që kam në shkollën time. Janë përgatitur, Podgorica po që të kuadrat mira të arsimit, ciklit parë, dytë, sepse tash ndamja me cikle, edhe Prishtina gjithsesi. Me të vërtet janë mësuese shembullor. Ka dhe të tjerë kuptohet, po përshtypjet e mia. Çfarë do fitojnë gjeneratat e reja nga ky libër? Gjeneratat e reja nga ky libër do të përfitojnë, mendojon, shumë. Do të mësojnë për historikun e një shkolle që ka ekzistuar për shumë vite, për rrjedhat e arsimit në një trevë shqiptare siç është Kraja. Do të mësojnë edhe për rrjedhat historike të një periudhe kohore, themi hajt 100 vjeçare, pak a shumë. Duke marrë gjitha këto parasysh, ato do ta kenë si një udhërrefim që edhe ata nesër, aty ku kam mbeton, s'pakot atë pjesën tjetër dikush prej tyre ta vazhdoj që edhe ta përcjellë dhe brezave të tjerë. Kjo është një mendim i imi. Po çfarë është për Alion libri Shkolla në Kraj 1929-2019? Kjo Shkolla në Kraj 1929-2019 është, them kështu, jeta ime. Po pse? Unë Krajës, gjithë shkollës, e kam bërë shumë, i kam pas bërë, mendoj se kam bërë përpjekje që një pjesë të atij borxhit që ja kam t'ja la një këtë monografi. Do thosh, po çfarë borxhi ti kemi? Po, unë aty jam shkolluar, kam punuar edhe kam dalë në pension. Dhe shkollën time unë e konsideroj sikur se një arë që bujku e mbjell me drithra, grur, e punon, atë grunë ushqen familjen dhe të pricën e shet. Unë nuk kam çka me shit, se shes, po unë e konsideroj tamam si një arë që prodhon drithë për ushqimin e një familjes. Unë me këtë kam ngrit familjen, me këtë shkollë, jam ngrit edhe vetë, kam shkolluar fëmijët, të gjitha i kam rrit me pranë kësaj shkolle. Dhe në gjirin e saj, kam dalë shumë i kënaqur, kanë bërë një, si e thash edhe në fillim, një promovim teksti kësaj monografie që s'do ta harroj kurrë.
Kjo është për mua një monografi. Unë ju falenderoj që keni ndarë kohën tuaj me shikuesit e televizionit TEUTA, për neve ishte me të vërtet kënaqësi si çdo herë tjetër. Ku mund ta gjejnë librin? Edhe kjo pyetja fundit ndoshta për ato të cilët janë duke na ndjekur kanë dëshirë ta kenë në bibliotekën e vet. Unë librin për momentin nuk më kanë ardhur të gjitha nga botimet që janë bërë në Cetin. Një pjesë sa për ta kryer këtë ceremoni. Opinionin do të njoftoj se ku mund gjendet. Unë tash kam ta dy që do t'ju lë juve këtu. Faleminderit. Ti keni në bibliotekën njërin tuajën personale dhe njërin në televizionin TEUTA. Shumë faleminderit. E si të vi nga Cetinja, se në Cetinja kam votuar, do të njoftoj opinionin se ku mund ta gjejmë këtë libër. Përndryshe, të gjithë ata që kanë ardhur në atë ditë që kanë pas fatin të jenë në përurimin, e kanë marrë nga një libër dhe për bibliotekën e tyre. Është një libër që ja vlen ta kemi secili në bibliotekën, pse jo mos të dim se kush janë ato të cilët kanë lënë gjurmë në arsimimin shqip në Krajë kësaj radhe, por që besoj se jo vetëm në Krajë, por edhe në për shkolla tjera ishin prezent të gjithë këto me simboles. Gjithsesi. Ju falenderoj shumë suksese dhe gjithë të mirat. Edhe unë ju falenderoj ju për ftesën. Isha i privilegjuar që më bët ftesën dhe e pranova me kënaqësi. Për mua ishte me kënaqësi më e madhe. Faleminderit. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, me neve siç patët mundësi të ndisni, ishte autori i librit Shkolla në Krajë 1929-2019, Ali Gjecbitraj. Folëm për librin i cili ditë më parë ka dalë nga shtypi dhe është bërë në një është bërë edhe përurimi i këtij libri. Ne tani do bëjmë një shkëputje të shkurtër, do rikthehemi pas pak në studio. Ju falenderit. Faleminderit.